Hey, dikush! Hey, Dori! Është radha ime tani. E kam seriozisht. Mund të jetë një peshk që ne nuk e njohim dhe po e pyetëm për drejtimin, mund të na ngelen vetëm kockat. Nuk kuptoj të keq që ka të pyesin për drejtimin. Nuk dua të luaj bujarin tani. Do të luash me fatin, le të luajmë pak më vonë. Do të dalësh këtej apo jo? Sigurisht që dua. E po atëherë le të provojmë dhe të shpresojmë që të na dalë për më mirë, dakor? Dori, ti nuk kupton. Më beso tani. Në rregull. Më falni! Viki vogël! Si je? Mos rrieshu se s'të ha. Si jeni? Djalin e ti, Bingo! Nemo! E kanë marrë për në... Sydney! Po, dhe është vërtet me shumë rëndësi të arrim sa më shpejt të mundemi. A mund të na nxjerrësh këtej? Pra djali i vogël. Pra. Dori, unë jam i vogël. Nuk mendoj se ai është aq i vogël. Djali i madh. Ndoshta po ti flasi bale? Kemi nevojë. Dori. Çfarë po bën? Çfarë po bën? Je sigurt që po flet gjuhën e balenave? Mund të na. Dori, ti s'di ç'thua. E shikon po largohet. Pra. Nuk po kthehet. E ofendove atë. Ta provoj ndryshe? Dori, nuk po flet si balen. Po flet sikur ke dhimbje stomaku. Po të bëjmë egër. Jo, mos bëj si egër. Po kjo ta shpifra. Mos e po të bërtasë? Mos e bëj ata. Duket si ork. Tu duk si orkisht? Nuk duket si orkisht, po si diçka e pa dëgjuar ndonjëherë. Sa mirë që s'ishte i uritur. Mos u mërzit, orkat nuk han peshk lloun, por cironka. Shqip cironka! Dori Lvi!